Dalëm këtu tek rethi, Lum Barsaliu dhe Albana Vukaj, apo Alba Vukaj. Përshëndetje. Ma mbrapa pak. Ma mbrapa, pak shumë mirë i pozicionu, po dukeni për mrekulli. Faleminderit Dini. Ju po hyni si çift, po nuk jeni në fakt çift. Jo. Jo, shumë mirë. Mirë se erdhët në shtëpinë Big Brother. Faleminderit shumë. Faleminderit. Si po ndiheni? Kam shumë emocione. Edhe kë, e pash. Edhe une, po jemi shumë gëzuar, besoj që jemi pjesë e këtij emisioni dhe mendi po presim të him edhe bashkë brenda. Ju jeni dy banorë që u takuat para se të futeni në shtëpi në Limo. Çka shkëmbyet mes vete? Mendojmë se kena me kriju një shoqëni mirë të mrena. Shoqëni të mirë? Yes. Unë po tham që s'dihet, a di? Se s'dihet? Se nuk dihet? Ama tepër, ama pak. Se nuk dihet? Po tham, nashta nuk jetë, nuk do tjetë vetëm shoqëni, nashta dhe më shumë. O, Alba! Alba, që është kjo? Se di ko doli kja. Ga doli? Se di. Po bëj pak shako, dini. Jemi shumë gëzuar. Lumi, ej, përshëndetje. Faleminderit, Jonita, përshëndetje. Lumi, si një djalë lezuar që je, a rritë ta lezosh sa do pak çfarë vajzë është Alba? Po, më kam pos nevoj vetëm për një 2 sekunda dhe lezova pak, a shumë. Vetëm për 2 sekunda? Po, baje, gare, prap. Është shumë, jam edhe shumë i emocionuar me qenë ofër një vajzë si kjo, do më thonë. Është shumë shëja mirë. Për çfarë mendoni? Okay, vakë. Jo, dini. Jo, dashta me pyto Albën me qenë se tha jëmë shumë i emocionuar për me qenë ofër një vajzë si Alba, ndërsa Albën po e tregojnë që vjen nga Kanadaja dhe a di çfarë më ka pëlqyer shumë thek syt. Thuan se si e flet sa bukur. Faleminderit. Je rrit atje, po ke lindë je rrit atje. Je rrit në Kanada. Je rrit në Kanada. Çka të lidh ty me shqiptarinë, themi? Gjithmonë familja është mundu me mësu për kulturën shqiptare dhe me më mësu gjuhën dhe pranej për mu gjithmonë ka kënë një pjesë e rëndësishëm për jetën teme. Çka mundemi me pa prej Albës ose me prit në këtë reality show? Për Albës kam i marë gjanat si të mvinë, nuk është se kam bërë ai plan, veç mi marë si të vinë edhe natural, me shumë emocione, me pozitivitet. Duke që të dy kanë shumë emocione, kështu që mos t'i mbajmë më gjatë, sepse do kemi të gjithë kohën e botës për t'i pyetur dhe për ditur shumë më shumë, qoftë për Lumin dhe për Albën. Kështu që a jeni gati ta përjetoni këtë eksperiencë? Ma shumë se gati. Atëherë Lumi si një gentleman, merr Albën për dorë dhe ju ftoj që ta nisni këtë rrugëtim me shumë sukses. Faleminderit.